Ramush Haradinaj, Kryeministri Dorhequr i Kosovës, ka britur në gjukatë ndërkomtare penale për krim e lufte në Hagë. Avioni Ministrisë Gjermane të Mbrojtjes, ku dhëtoja i se bashku me bashkëshorten Anita dhe me Lahi Brahimajn, pjestari u qëkës në zonën e Dukagjinit dhe Dajaj Haradinajt, ka britur në aeroportin e Rotterdamit në Hollandë rrethorës 13.30 minuta. Zëdhën si gjukatës Jim Lendal konfirmoj se ish krye ministri 36 vjeqar së bashku me Lahi Brahimajn është vendosur në njësin e para burgimit të gjukatës në Sheveningen dhe është në pritit e njohjo sa akuzës që si pas procedurës duhet të paracitet bënda 2 ditëve të ardhshme. Mësohet se nda i shefi të UQK-së rëndoj 108 akuza për krime luftën nda e civilve serb që banojnë në Kosovë. Haradina e shprejur se a i është i pafajshëm, qeveria e Kosovës i ka ofruar ndim në organizimin e mbrojtjes dhe i ka kërkuar gjukatës gjukimin e ti në gjendet e lirë. Në mbledhe e fundit të qeveris, Haradina i bërithire për qëtësi duke i quajtur vetë dorzimin sakrific për të ardhën e Kosovës. Shefi umniku Soren Jesem Petersen dhe komandant i këforit de Kermabon e kam vlerësuar si një humbit të madhe për Kosovën dorëzimin e Haradinajt në gjykatën e Hagës.